përma gjithve jemi në Klinika 24, si çdo të shtunë, beso nga sigla e kuptuat se ne këtu flasim për shëndetin. Dhe sot do të fokusohemi te shëndeti i gojës. Mbase jo thjesht nga ana estetike, por të themi me rëndësit madhe për kafshimin, për lëvizjen e nofullave, për të pasur një funksion sa më të mirë të nofullës, të për të shprehur sa më mirë, ne na vinë në ndim aparatet ortodontik dhe ne do të flasim sot për to. Sa e rëndësishme është të fillohet trajtimi që në fëmijëri të hershme, sa arrim të rikuperojmë dhe sa e gjatë është ajo periudha ku na duhet të rrim ato tela, ato që mbase tani kanë ndryshuar dhe formën edhe e kanë edhe si për trend të rinë të timbajnë. Mirë, me mua është Joana Isufa, mirë se erdhe në studio, mjekë stomatologe ortodonte. Kam rasit të flasim sot për këtë temë. Ne, kur kemi qënë të vegjel, ishim rritur me idejnë që kush vëtejla, i ka dhëmbët e shtrëmbër, me gjitha të fokusuar gjithmonë të kë ana estetike, ndërkohë tek ortodonti shkohet në anën funksionale. Fillim për anën funksionale shoqërojmë dhe me anën estetike dhe ortodontia këto përmbledh apo jo? Po, ortodontia është një degë stomatologjisë e cila merret me studimin dhe korrigjimin e gjithë rasteve anomali të një dhëmbi ose të më shumë dhëmbëve ose gjithashtu të arkatës së sipërme të gojës dhe të arkatës së poshtme të gojës. Dhe ju e vini re vitet e fundit, unë shoh që interesimi prindërve është goxha më i madh se ka qenë dekada përpara. Sa vjen edhe rritet edhe më shumë. Kjo vjen zakonisht vjen për zakonet. Fëmijët kanë zakone edhe më të këqija, janë hormone që kanë një zhvillim, fëmijët kanë një zhvillim më të tepër se që kanë pasë më përpara. Ndërkohë që mbase tani neglizhojnë edhe prindrit më pak, përpara neglizhojnë më shumë përsa i takon shëndetit oral në përgjithësi. Anomalit në ortodonti ju e thatë që ndodhet, zhvillohen kur na kanë rënë ato dhëmbët e parë, apo edhe me dhëmbët e fëmijërisë? Ne arrim të dalojmë kur kemi anomali në gojë. Atëherë, në pjesën e dhëmbëve dalojmë kur fillojnë të dalin dhëmbët. Dhëmbët e përhershëm, jo kur kemi dhëmbët e qumshtit. Kur kemi dhëmbët e qumshtit, prindi mund të dalojnë në momentin kur kemi në qezë, një ngushtim të qezës. Por disa prindë sigurisht që nuk e arrin të dalojnë do dhe kjo duhet dalohet vetëm nga një specialist në pjesën e qezës. Kurse në pjesën e dhëmbëve dalohet gjithmonë pasi kanë dalë dhëmbët e përhershëm. Po gjithsesi, çfarë duhet të bëjë një prind që kur duhet të interesohet të shikoj gojën e fëmijës për të daluar diçka? Atëherë ai duhet të filloj gjithmonë në moshën 4 deri në 5 vjeç, duhet të filloj çdo 6 muaj të konsultohet me një mjek stomatolog, dhe ai është mosha është domethënë nga 4 deri në 5 vjeç dhe deri nuk ka një moshë infinit deri kur vazhdon, por fillon në këtë moshë. Dhe diçka më tepër, ankon diçka fëmia që duhet ta vëri re prindri apo thjesht shikon ka dhimbje, apo shikon një nuk ka. Një përtypje jo të mirë, diçka më tepër. Është përtypja jo e mirë, më së shumti është përtypja jo e mirë, jo dhimbje, ka një kafshim jo të mirë. Dallon që përtypja nuk është shumë e mirë. Zakonisht ndodh pjesën e kafshimit para kur ata e kanë komplet të hapur, ata marrin dhe frymë me gojë, nuk arrin dot ta mbyllin gojën plotësisht dhe kjo është sjell një bezdisje le të themi gjatë natës, gjatë gjumit. Në gjumë, vjetre në gjumë. Po, vjetre në gjumë, sepse ai nuk arrin dot ta mbylli plotësisht gojën, sepse ka një kafshim të hapur në pjesën përparme të gojës. Megjithatë ne themi konsulta e parë dhe ju thatë që 4 vjeç, megjithatë nuk besoj 4-5 vjeç dhe megjithatë nuk besoj që të themi pacientët tuaj janë të gjithë të kësaj moshe, sepse absolutisht. Jo. Duat të di ç'ndodh në realitet. Unë duat t'i rekomandoj më së shumti të jetë kjo moshë, por le të themi më së shumti nuk më kanë ardhur në këtë moshë. Më së shumti vinë në një kur kanë dalë, kanë një tendencë që kur kanë dalë të gjitha dhëmbët e përhershëm, vinë dhe ankohen sepse mendojnë që kur dalin të gjithë dhëmbët
përjashtëm, atëherë ne mund t'i korrigjojmë, por është komplet e kundërta. Sa më shpejt t'i korrigjojmë, aq më mirë. Mosha 4-5 vjeç tash për arsyen sepse në atë moshë fillon dhe dalja e dhëmbëve të përhershëm. Sa më shpejt jemi në kohë, aq edhe më mirë. Sepse në një moshë të vogël edhe pjesa e kockës mund ta ndryshojmë, kurse në pjesë madhore ne nuk mundemi ta ndryshojmë dot. Që kështu është më mira thjesht një konsult do jetë, nuk është të thonë që prindi duhet të shohë diçka që nuk shkon. Por normalisht ai të sepse vetëm një specialist mund ta dalloj dot. Mirë, mjafton kur shkon tek dentisti Arin, edhe një dentist, absolutisht, sepse edhe Arin një stomatolog ta dalloj. Patjetër. Edhe mjeku stomatolog i familjes që ai shkon për problemet e tjera, sigurisht që ato mund ta dalloj. Mund të japi një lloj diagnoze për ku duhet të drejtohet. Megjithatë unë besoj kam vënë rekord të fundit mbas është dhe gabuar impresioni im që adoleshent shoh shumë me këto aparatet në gojë, kanë ardhur vonata. Kanë ardhur varë, do të thonë kur e ka nisur, nëse e ka nisur adoleshent, mendoj që e ka nisur vonë, sepse zakonisht e nisi me aparate të lëvishëm dhe vazhdojmë në aparatët fiks, që është në adoleshent e sipër. Por që unë e mendoj që rreth 8-9 vjeç duhet, kush ka probleme, duhet të vendoset patjetër aparatët. Aparati. Dhe ishte kozgjatja e trajtimit, pra unë dëgjova ju aparat lëvizshëm, aparat fikse, të flasim më vonë për llojet e aparateve, por i bihet të kemi një trajtim që zgjaska, të themi me muaj, apo me vite, sepse çfarë duhet korrigjuar normalisht? Atëherë, në aparatët fikse zgjat rreth 1 deri në 2 vjet, le të themi. Sepse në aparatët fikse ne drejtojmë vetëm pjesën e dhëmbëve, sepse i vendosim në një moshë madhore dhe kemi mund të ndryshojmë vetëm arkatën e dhëmbëve, jo pjesën kockore, sepse pacienti është i maturuar, është formuar, kurse në pjesën tek aparatët e lëvizshëm, ata fillojnë në 4-6 muaj dhe pastaj kalojmë në aparatët e fiks. Do me thënë, për të gjithë është kjo procedurë apo varet nga problematika? Sigurisht varet nga problematika, çdo problem anomalie ortodontike ka nevojë për një studim rasti, por më së shumti aparatet e lëvizshëm që vendosen tek fëmijët janë 4 deri në 6 muaj. Në momentin që kemi vënë aparatin, kemi dhimbje më pas për t'i orientuar të gjithë? Absolutisht, jo. Është i dhimbshëm aparati? Jo, aparati nuk është i dhimbshëm, nuk ka asnjë një lloj dhimbje. Ka presion, dihet një presion, sepse normalisht lëviz pjesa kockore. Dhe një lloj bezdije ndihet? Pak, po, bezdi në pjesën sa të mësohet pacienti me pjesën e aparatit. Por është thjesht presion, nuk është një dhimbje, është presioni sepse lëvizin rënjët e dhëmbëve, lëviz kocka, por ajo lëviz aq ngadalë sa thjesht muajin e parë mund të dallohet, pastaj sigurisht pacienti mësohet. Mësohet më vonë. Mirë, dhe mënyra e ushqimit, sa e vështirë është ngrënia kur ke vendosur aparat? Sepse e tham që janë trajtime që zgjasin me muaj dhe me vite dhe... Ngrënia, për shembull, ajo foto nuk duhet në momentin që ke aparat ortodontik, nuk duhet ta hash, nuk duhet të kafshosh, çdo gjë duhet ta hash me pirun dhe thik. Pasi në aparatet fiks, pasi është ngrënë, gjithmonë duhet të pastrohen, sepse ata nuk mund të hiqen nga goja dhe ti duhet t'i pastrosh. Janë shumë delikat, sepse në këto kafshime shumë të forta, ato mund të thyhen, për shembull pra, frutat. Pra ka një lloj, ju këshilloni një ngrënje më të kujdesshme se normalisht kush ka vendosur aparatin. Dëmtohen, thyhen dhe normalisht do vite specialisti për t'i ribër për sëri, sepse më ndodhë shpesh në klinikë që më vinë, më karën braketa, përse, por unë ua kam thonë që në fillim që këto ti nuk duhet të bësh kafshime, duhet të hash me shumë delikatesë, gjërat të buta, jo gjërat të forta, karamele, çdo gjë të fort është e përjashtuar. Po, është një privim shumë i madh kjo. Absolutisht, por që... Higjena, thatë ju, sidomos ishte shumë e rëndësishme. Pa, e rëndësishme absolutisht për të gjithë ne në jetën e përditshme, sidomos edhe për dorimi i fillit dentar që gjithmonë këshillojnë stomatologët. Po nëse kemi një aparat, atyre ju thatë, rëndësishme është?
Në aparat është rëndësishme edhe normalisht higjena është mëse normali, nuk përdoret filli, janë instrumenta të posaçëm për aparat, janë furça që vendosen ndërmjet braketave, ndërmjet dhëmbit, që përdoren për pastrimin e braketave që janë aparatet fiks, kurse për aparatet e lëvizshëm shumë mirë ne mund t'i heqim dhe gjatë ngrënjes ne mund t'i heqim, t'i shplajmë dhe t'i rivendosim përsëri gjatë momentit që kemi mbaruar ngrënjet. Kurse për aparatet fiks ne duhet t'i pastrojmë një nga një braketat. Dhe se cili, po kur janë fëmijët e vegjël, arrinti bëjmë, ne do flasim për llojet e aparateve, por këshillat ju patjetër ja jepni dhe prindërve dhe fëmijëve kur absolutisht kur janë fëmijë, më së shumti bisedojmë, bashkëbisedojmë me prindrin sepse duhet të jenë ata bashkëpunues me fëmijën. Ç'ndodh nëse nuk bëhet korrigjimi? Nuk bëhet fare. Nëse nuk bëhet fare, ka probleme në kafshim, ai nuk arrin dot të kafshojë, nuk arrin dot të flej rehat. Do të thënë, gjitha kur është fëmia ai nuk arrin t'i kuptoj vetë, por me kalimin e kohës arrin t'i kuptoj. Nuk është vetëm ana estetike, sepse zakonisht vin dukem keq, më thon. Por që nuk mua nuk më shqetëson ana estetike, sesa më shqetëson ana funksionale. Ai nuk arrin dot të kafshojë, por është mësuar me atë kafshim dhe mendon se ai kafshim është në rregull. Po dhe gjë e parë është dhimbje më së shumti nuk kanë. Mund të kenë gjatë, po janë raste shumë të ralla në pjesën e novës, por që janë raste shumë të ralla. Dhimbje nuk kanë. Por, më së shumti shqetëson pjesa estetike që vin nga ana estetike, nuk vin nga dhimbja. Pikërisht dhe ju prandaj jepni rëndësi më shumë anës funksionale. Unë funksionale. Estetika është në fund. Llojet e aparateve do t'i marrim një nga një? Pa. Këtu kemi një aparat, ky është fiks? Ky është fiks, është një aparat fiks, të cilat janë vendosur braketat, më së shumti vendosen tek adultët. Braketat janë ato që metalike që janë të bëjmë, eci më tutje. Ja këtu jemi. Atëherë ky është një hapës i së pjesës së qelëzës, në momentin që qelëza është goxha e ngushtë, bëhet hapsi i... Pra këtu përdoret kur është qelëza e ngushtë? Qelëza është e ngushtë. Dhe duham të zgjerojmë pjesën e... Duham të zgjerojmë. Dhe gjithmonë vendoset tek fëmijët, tek të rriturit nuk vendoset, sepse ne nuk arrim dot që t'i hapim qelëzën, vendoset tek fëmijët momentin që kanë dhëmbët e qumshtit, bashkë me dhëmbët e përhershëm, sepse është në një moshë që aty mund t'i lëvizi kocka. Pra ky është një aparat që vendoset vetëm tek fëmijët, jo tek të rriturit. Po, tek fëmijët, ai mbahet është fiks, po, dhe sa mbahet? Mbahet rreth 6 muaj, zakonisht. Pa lëvizur fare. Po, pa lëvizur 6 muaj dhe në, domethënë, nëse fota do ishte pak më sipër, është një çelës që aktivizohet nga prindi çdo ditë për 7 deri në 14 ditë. Pas 7 deri në 14 ditësh konsultohet me specialistin. Në momentin aty fillon aktivizimi që ngelet stabël. Fillon një hapje ndërmjet dhëmbëve, por nuk është diçka shqetësuese, sepse thjesht është hapur qelza dhe ato dhëmb do zëvendësohen me daljen e dhëmbëve të tjerë. Të rinjë, kështu që ju pikërisht për këtë problem, pa, për këtë zgjerimin e qelzës, thoni që duhet ndërhyr patjetër që në fëmijërinë hershme. Jemi dhe këtu shumë i ndërlikuar duket në situata, jemi pra... Kjo është një tërheqje ekstraorale dhe kjo ndodh zakonisht kur dhëmbët e përparme janë goxha para. Dhe kur kemi shumë para, kur kemi shumë para, kemi një kafshim të hapur, fëmijët më së shumti se kjo deri në adoleshencë vendoset, nuk e kanë kafshimin komplet të mbyllur dhe vendoset kjo. Disa pacientë dhe fëmijët, do të thënë, kjo varet dhe në sa bashkëpunëtor është fëmia, sepse jo të gjithë fëmijët i përdorin, sepse u duket diçka jo shumë e bukur. Por unë mendoj, duket se ka rënë pak, ka rënë pak, por unë në kohët moderne sot ato janë diçka, janë bërë me dizajn të lezetshëm, edhe normalisht është diçka shumë. Dhe kjo mbahet për gjithmonë, mbahet disa muaj? Kjo mbahet për 6 muaj, në përgjithësi, në përgjithësi. Dhe kështu me këtë pjesën që nuk arrin të mbyllet gojat. Ajo arrihet sepse mbyllet në pjesën anës së buzëve dhe mund të mbahet 14 orë. Është e mira sa më shumë të mbahet, aq edhe më mirë, por që spara e, do të thënë, mundohen që në pjesën kur janë jashtë mos ta vënë, por që edhe gjatë natës dhe gjatë ditës kur ndodhen në shtëpi mund ta përdorin. Por nëse nuk vendoset një ditë,
barazohen sikur nuk e ke përdorur 3 ditët që ti e ke përdorur, ajo të shkon po prap në vend. Që të shkon mundi të shkon. Po, që kështu sa më shumë orë të përdoret, sa më të rregull të jetë pacienti dhe koha dhe efekti është më i mirë dhe koha është më e shkurtër. Më e shkurtër për të arritur atë korrigjimin atë pjesën e dhëmbëve përpara. Ai si më tutje kemi edhe një rast tjetër. Po këtu çfarë ndodh? Kemi vetëm disa dhëmb të përfshirë. Tu ndodh kjo që kur është pjesa e poshtme e dhëmbëve shumë mbrapa, e futur mbrapa, kjo sjell pjesën e sjell pjesën përpara të dhëmbëve, të pjesës, do të thënë arkatën inferiore. Jo, sepse në momentin që arkata superiore, do të thënë e pjesa e sipërme, dallohet që është dallohet sipas studimit del që është në rregull, kemi problem në pjesën e poshtme, sepse në rastin më përpara kishim problem në pjesën e sipërme. Këtu kemi problem në pjesën e poshtme dhe sjellim arkatën komplet. Arkata është kjo pjesa. Arkata është pjesa po, pjesa mandibula, pjesa e poshtme e noflës. Pjesa e noflës. Dhe çfarë ka ndodhur këtu konkretisht? Fiksohen disa dhëmb? Fiksohen po, fiksohen disa dhëmb, është në pjesën e qezë bëhet ai bllokimi dhe kjo bën që nofla mos të shkojë më mbrapa kur ajo mbyllet. Dhe sa mbahet edhe kjo? Të gjithë, edhe kjo 4 deri në 6 muaj. Gjithmonë varet dhe sepse këto janë aparate të lëvizshëm. Dhe varet sa bashkëpunëtor është pacienti fëmijë, sepse zakonisht i heqin dhe ndonjëherë trajtimi zgjat dhe prindja ankohet përse u zgjat, por që varet sa bashkëpunëtor. Të gjitha orët që mbahet është avantazh. Sa më shumë orë. Absolutisht. Janë avantazh. Eci më tutje? Po këtu, çfarë problematike kemi, mos është si pjesa e hapjes së qelëzës, si në fillim? Këtu nuk ka rim do të hapim qelëzën, sepse vendoset në një moshë pak më të madhe. Këtu ne duhet të ndryshojmë vetëm pjesën e dhëmbëve, do të thëmë vendosjen e dhëmbëve, dhe pjesën së kockës, ku është vendosur dhëmbi. Qelëzën nuk ne nuk ka rim do të... Sepse është bërritja. është bërritja, është, do të thëmë, është një pacient pak më i rritur se adoleshent. Dhe vendoset kjo për të rregulluar drejtimin e dhëmbëve dhe pjesën së kockës. Dhe kjo gjithashtu mbahet. Edhe kjo mbahet deri në 6 muaj. Deri në 6 muaj pastaj vendoset aparati fiks. Po pacienti mund ta mbaj, mund ta heqi dhe ta vëri vetë në shpik të. Ky është fiks. Ky është fiks. Po, ky është fiks. Në ndryshim nga ato të më përpashme, ecim edhe pak më tutje. Tani pastaj këtu kemi aparatët fiks, kemi aparatët fiks me braketat metalike dhe me braketat elastike. Nga ndryshojnë? Ndryshimi është vetëm estetik. Estetik. Funksioni është po njësoj, ndryshimi është estetik. Më së shumti, do të thënë braketat elastike janë pak më delikate. Pacientët e mi rekomandoj më së shumti të braketat metalike. Janë më rezistente dhe gjatë pastrimi, sepse jo të gjithë pacientët janë shumë të kujdesshëm gjatë pastrimit. Por është pjesa estetike që kur në momentin që një pacient është 35-40 vjeç dhe do të bëjë drejtimin e dhëmbëve, normalisht kërkon me patjetër pjesën estetike. Që të rregullohet edhe pjesa funksionale, por ana dhe ana estetike, sepse ato nuk dallohen dhe shumë. Janë, si të thuash, më të pranueshme, më të përditshme, për ta bërë edhe përditshmërinë edhe pak më të lehtë. Eci më tutje? Po këto plastike këtu? Këto kemi braketat Invisalign, këto janë metoda e fundit, por nuk mund të regulojnë çdo lloj problematike, sepse nuk kanë atë lloj force. Këto bëjnë vetëm kur ne kemi të dyja arkatat në regull, ato përputhen, por kemi një mbivendosje shumë pak më saktë, mbivendosje të dhëmbëve, do të thonë një lëvizje shumë e vogël e dhëmbëve. Këto mbahen për rreth 2 vjet, çdo 2 javë duhet të ndërohen, sepse ecin sipas ritmit, do të thonë ato çdo 2 javë duhet të ndërohet edhe një herë. Nuk dallohen fare për arsye sepse bëhet komplet në bazë të formës së dhëmbëve. Vetëm se me këto nuk mund të hash mbase? Absolutisht jo. Në momentin që ti patjetër duhet t'i heqësh, duhet t'i pastrosh, absolutisht. Dhe këto janë tek aparatët e lëvizshëm. Tek ato të lëvizshme. Dhe kjo ishte foto e fundit që na kishe dërguar, apo jo? Megjithatë, unë pash se në duke një shpjegim i shpejt që bëm ne, mbrapa një mundi madh për personin që e ka, po ju thatë që përfitimi është shumë i madh, sidomos në anën
Në anën funksionale, ne drejtojmë dhëmbët, ne bëjmë korrigjimin e kafshimit, ne rregullojmë higjienën orale, sepse dhe në momentin që dhëmbët janë të bivendosur, normalisht është një higjienë orale jo fort e mirë. Dhe në fund është pika estetike. Specialisti shikon në fund pjesën estetike. Cila është këshilla që do t'u jepje të gjithë prindërve dhe sipas mendimit tënd janë të shpeshta këto keqformime në vendin tonë? Janë të shpeshta, kanë ndodhur me sa vëre në klinikën time më vinë prindër. Pse ndodh që mbase ndikon mbajtja e biberonit, mos kujdesi në fëmijëri apo janë është të themi gjenetike, një formë absolutisht trashëguar ato. Do të thënë, ndër shkaqet janë është pjesa gjenetike, që është anatomia e tillë që kemi, do të thënë një nofull, zakonisht për shembull gjenetika është kur nofulla është goxha para dhe ajo mund të rregullohet vetëm anën kirurgjikale. Është shumë vështirë për ta rregulluar me anë të aparatëve, më së shumti ajo gjenetike. Por edhe kur nofla e sipërme është e vogël, mund të jetë gjenetike. Pastaj të tjera që mund të jenë ambientale është biberoni i përdorur shumë shpejt, mbi shumë gjatë, mbi 3 vjeç. Është gjirdhënia, është që kur e kemi mbi 1 vjeç, nuk duhet. Sigurisht dhe përdorimi i gishtit, të cilat shkaktojnë... Ja, këtu kemi dhe një mesazh, në fakt, dëgjova për doktoresha, fëmija im 7 vjeçar, ka zakonin e mbajtjes së gishtit në gojë, çfarë shkakton ky zakon dhe si mund të kurohet. Sigurisht që nëse ke mbajtur gishtin, i bie që patjetër të përdorësh aparat për të korrigjuar dëmin. Me patjetër. Në momentin që fëmija mban gishtin për një kohë shumë të gjatë, dhe ai ka dhënë pasojat e veta. Pasojat e veta janë, kemi një kafshim të hapur, sepse ai shtyn dhëmbët e përparme. Jo vetëm shtyn dhëmbët e përparme, por ai mbështetet në qelës. Gjuha ndër funksionet e kësaj ka edhe të hapi pjesën e qelës së sipërme, ta bashkojmë me pjesën e arkatës së poshtme. Në momentin që ndodhet gishti aty në një pjesë të madhe të ditës, normalisht gjuha nuk është në kontakt me qelës. Dhe qelca bëhet goxha e ngushtë. Pjesa e dhëmbëve të përparme dalin goxha para dhe fëmija është, do të thënë, kur fle, dallohet edhe në momentin kur i është me gojën, le të themi, gjysmë të hapur. Që kështu, ky, do të thënë, mund të kurohet me aparatet që ne diskutuam pak më parë, që ishte hapsi i gojës, dhe më vonë mund të përdoret edhe, do të thënë, tërheqja ekstraorale për pjesën ballore të dhëmbëve. Me ato pjesën ato telat fikse, ajo me aparatin fiks vendoset gjithmonë në fund, është me kishim remin që ishte pjesa e qelëzës që vendosej fikst në pjesën e sipërme dhe kemi tërheqjen ekstraorale që është teo që vendosej në pjesën e qafës për të tërhequr pjesën para. Ne themi 7 vjeç nuk është vonë. Nuk absolutisht, është në kohë, sepse 7 vjeç nuk i kanë dalë akoma të gjitha dhëmbët. Një pjesë e vogël i ka dalë dhëmbët e përhershëm, është akoma me dhëmb qumshti, kocka është shumë e modifikueshme, që kështu është në kohën e saktë për të korrigjuar. Dhe korrigjohet shumë shpejt, shumë e lehtë për të korrigjuar. Mirë, unë të falenderoj që ishe këtu për informacionin që dhe sidomos për këshillat, sepse e tham që në fillim mbase padashën e fokusohemi tek ana estetike duke harruar të themi funksionin fillestar njëherë që ka goja dhe nofulla. Faleminderit. Faleminderit juve. Tu erdhi fundi pjesës parë, publicitet, shihemi në pjesën e dytë. Jemi në pjesën e dytë, por jemi gjithashtu dhe në stinën e verës dhe fjala pushime mbase dëgohet shpesh në për familje, por sa jemi ne të kujdesshëm që kur të lëvizim të arim të marim disa medikamente që shpresoj për të gjithë që mos t'i përdorin, po çfarë duhet t'i kemi në çantën e pushimeve për të qenë të qetë, për të qenë të qetë dhe të mbuluar nëse na ndodh ndonjë incident i vogël. Ndjekim insertin. Është verë dhe me ardhjen e stinës së bukur vijnë edhe pushimet. Me entuziazmin e nisjes nuk duhet të anashkalojmë shëndetin tonë. Përveç rrobave mos të harrojmë të përfshijmë në bagazhet tona dhe disa medikamente që mund të jenë të nevojshëm edhe pse shpresojmë që jo. Fillimisht, të gjithë personat që ndjekin një terapi mjekësore kronike duhet të marrin një sasi të medikamenteve që përdorin. Për shembull, antidiabetikët
antihipertensivët, antiepileptikët e të tjerë, që të mbulojnë kohën që do t'jenë larg nga shtëpia dhe të sigurojnë që të ruhen siç duhet. Ndërkohë, cilat medikamente të tjera është e këshillueshme të marrim me vete? Zgjedhja e produkteve për të futur në valixhe varet nga karakteristikat e udhëtimit, destinacionit dhe kozjatja. Në përgjithësi është e këshillueshme për të marrë në udhëtime përveç medikamenteve të zakonshme, edhe disa produkte që ne mbajmë rregullisht në dollap, të tilla si një antiepileptik kundër temperaturës me bazë paracetamoli, një analgjezik kundër dhimbjes, medikamente kundër të vjellave, një antiinflamator i përshtatshëm për dhimbje koke, dhimbje dhëmbësh, dhimbje shpine, medikamente për problemet e tretjes, djegje, tretje jo e mirë, fryrje, një produkt kundër mushkonjeve dhe insekteve, kuti të ndihmës së shpejtë me garza, ankerplast, dezinfektues për një mjekim të shpejtë, fermente laktike për parandalimin dhe trajtimin e diarrez, si enterogermina, jovita, fermental, enterovital e të tjerë. Antihistaminik për alergjitë e kontaktit, alergjitë e ushqimit. Flisni me mjekun tuaj nëse është e nevojshme të merrni edhe kortizonik për episode më të rënda. Dhe sigurisht, një krem për djegje. Së fundmi, por jo më pak e rëndësishme, për çdo medikament, lexoni me kujdes indikacionet dhe përdorimin. Këtu erdhi fundi emisionit për sot, ju kujtoj ritransmetimin e emisionit në orën 24 dhe ditën e diel në orën 14. Shihemi javës tjetër.